sigurisht se ju kujtohen shumë mirë këto pamje. Jan pamje të cilat ju kthejnë në kohën më të vështirë, pra në kohën e luftës në Kosovë. Shumë prej ngjarjeve të asaj kohe u raportuan nga një zë, të cilin ne vazhdimisht e ndëgjonim. E njohur si gazetarja më e guximshme shqiptare. Kështu, duke raportuar për gjendje në Kosovë për shumë media ndërkombëtare. Është kjo Evliana Berani. Sot ajo me shumë knaqësi shpalosi jetën e saj plot sfida. Ashtu si kurse në fëmirin tuaj, e bëmë edhe hymjen, kështu keni dalur, dhe do të tregojmë pra që jemi pikërisht tek vendi, lagja dhe ndërtesa ku ju keni jetuar si fëmi. O, një pjesë të fëmiris e kam kalu. Këto, e Nilda, kja dhe të thëtë është pamja mu në qendër të studentve. Në vendin. Praktikisht, te Fontana. Tek Fontana në Prishtinë. Kështu në prezhurat e aranzoheshin takimet e fëmiris. Këtu afër kemi edhe konviktet. Na tregoni për fëmirin tuaj, si ka qenë kjo? E studentve, realisht unë këtu me vite nuk kam qenë, për ndjehem pak qudetshëm. Momentin që ofrova te Fontana mu kujtuan pamjet që ishin mjaft tjera në krasim me këto që i shohim sot. Ky park ishte i gjithi me lule. Gjatë ditës, dita ishte e njerëzve të moshuar, gratë thurnin, kurse burat luanin shah. Mbramjet ishin të rinis. E gjithë mbramja pushtojnë nga tingujt e tarës, të rinjë, të trejat, Prishtina zemrë. Për balla ty e pas, konviktet, të cilat pashtu në atë kohë kanë qenë ndryshe, numerikisht ishin ma pak, por kjo lagje konsideroj si lagje e rinis, dhe thët. Kanë frekuentu të rrit, sepse ishte qendra. Ishte qendra e të rinjëve. E tyre. Na tregoni ju, si keni qenë si fëmi? Une si fëmi, kam qenë mjaft aktive, kam qenë një fëmi shumë dinamik, shumë i gjithanshëm ose pa fokus këte duhet të vlerësojnë tjerët, por realisht që është në mosh shumë të re, jam marrë me shumë aktivitete, me muzikë, poezi, sport, kam ledzu shumë, në atë kohë nuk ekzistan të teknologjia e shkallës në të cilën ekzistan sëtë, kështu që në vend që të kalojmë kohë në internet, atë botë ne i frekuentonim bibliotekat, këtu në lagje ishte edhe biblioteka e lagjes, dhe të zakonisht paradite, kur nuk ishim në shkollë, me shoqe shok të koheshim në bibliotek, një pjesë të ditës e kalonim këtu të Fontana, një pjesë të ditës me aktivitete sportive ma poshtë dhe natyresht në shkollë. Edhe përmbajtja e bisedave ka qenë tjetër prej asaj që shumë sëtë e shëtë e këmoshët e reja. Ma tregoni paka shumë, i duan në detaje. Po dhe të thëtë, dhe të thëtë shumë a shumë është biseduar për muzikë, për shkrimtarë, për poezi, për aktivitetet sportive, për pishina, për gërmin, shetinë në Korza, rruga qendrore, sheshe, i Prishtinës, ka pas fare pak kafiteri, dhe të ato në kohën kur veç hy në gjimnas, në shkollën e mesme, e gjithë Prishtina nuk i kishte më shumë se 3 ose 4 kafeteri të rinjsh. Ishte një risi, nuk kishte as farmerka, dhe të thëtë. Farmerkat e para i mbajnë mend, dikun i kam vesh në vitin e parë të shkollës e mesme. Tregu ishte i mbyllur, vendi ishte i mbyllur, tregu ishte i paliberalizuar,
Kështu që shumë produkte të cilat sot i shohim në çdo cep të Prishtinës, në atë kohë njerëzit nuk kanë mundur as t'i imagjinoj. Në substancë, sot jeta është vuaja sekretisht ndryshe. Na tregoni ku kanë qenë të fokusuar më shumë rinia në atë kohë? Rinia, leximi. Në atë kohë është lexuar shumë. Kanë qenë shumë të qarta pushimet verore, pushimet dimrore, ka qenë shumë e qartë koha, kur je në mësim, kur je në aktivitete sportive, ka pas shumë kurse, jo kurse të teknologjisë, si që kemi satë, në atë kohë nuk ekzistante as kompjutere, por kanë qenë kryesisht kurse pikture, baleti, për shembull unë kam të mbaruar baletin, jo me kurs, shkollën fillore të baletit Qysha të Botë, orët letrare, kurset e poezisë, të pikturës besoj e përmenda, tenisi, ka qenë mjafti prapor, në Prishtinë një periudhë kore, ka ekzistu edhe patinazhi, dhe të fëmijët dhe të rritë kanë frekventu mjaftë në palestrën e patinazhit, jo aqë të gjimit sa është satë. Qenë Hilda, ajo pjesë, aty janë fushat e sportit, ka qenë fusha e basketit, fusha e tenisit, edhe disa pajisje sportive, ku një pjesë e madhe të rinjve kanë kalu kohën. Kjo këto që po e shefni, këta kanë qenë bunkerët e sigurisë. Do të thëtë në atë periud, ndoshta pse qyteti nuk ka qenë i populluar, i mbi populluar, ashtu si që është satë, ka qenë ma i regulluar. Do të thëtë, këtë gjelbrem egzistën që nga ajo kohë. Këta bunkera të sigurisë egzistojnë që nga ajo kohë. Testoheshin sirenat, alarmet të sigurisë gjdo javë, dhe gjdo javë shpesh ato sirena i përkujtanin familjet, ose i përkujtanin mësueset e mësuesit në shkollë, që ta sjellin në hartën mendore të fëmijët, që në rast të ndonjë fatkeqësie, tërmeti, cilës do fatkeqësi natyrore ose njerëzore, ta din ku mund të strehon shumica e lagjeve në atë kohë. Mbajtja e orës të gjeografisë nuk ka mund të imagjinohet, pa glabë dhe pa një kalabalëk hartash, dhe të thëtë janë përdorë mjete ndihmëse në procesin mësimor, element kë i cili përkundër përpjekjeve të shumë ta kanis edhe përshdukët në sistemin shkollor satë. Besoj që gjitha këto tash janë futur në internet? Këto janë futur në internet, për me gjithat shkolla nuk mund të funksionaj pa laboratore. Nuk e konceptoj datë, pse në një numër shumë të madhë të shkollave, të ne sot nuk ka laboratore të biologjisë, nuk ka laboratore të fizikës, nuk ka laboratore të kimisë, mungojnë edhe atlasat. Unë kam qenë prezente në 2-3 shkolla në cilësin e gazetarës, po e zajmë në orën e historisë, në orën e gjeografisë, nuk kam pa hartë si mjetë ndihmës që do t'i thellante dijet edhe kapacitetet absorbuese të nxënësit. Dhe për këte ka faj, besaj, faktori njëri, nuk mund të fajsohet shoqëria në tërsi. Këto duhet arsimtarët të jenë pak më këmbgulës, po edhe menaxhmenti i shkollave se hartat nuk janë ndonjë shpenzim i madh. Nuk implikojnë shpenzime. Shife këto është kisha, kjo është kisha katolike, ka ekzistu edhe në atë kohë. Edhe në atë kohë, edhe kisha ka organizu kurse, edhe kisha e ka mobilizu komunitetin në aktivitetet të ndryshme. Kisha ka pas klub të piktorëve të saj, qysh në atë kohë. Dhe sa më mban kujtesa, edhe gjamia e ka kryer të njëjtin funksion. Sepse të rritë sot nuk e din, mendojnë që feja e religioni ka qeni ndaluar, jo, edhe atë botë,
shteti ka qenë shtet laik, por fetë kanë ekzistu, nuk janë praktiku në shkallën. A ka qenë e përra përsi në ditë të sotit që është shumë jo, prezente jo, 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 të kështë via jo? Unë e jam rritë dhe unë kur nuk e kam ditë cilja shoqe, shak, mek, cilja fe preferan, ose me cilin besim religjian identifikohet, ajo nuk ka qenë fare në diskursin tonë të përditshëm, nuk ka ekzistu. Ndasit e tila nuk kanë ekzistu dhe sa të habitem pse e kemi aq intenziv debatin për diçka që në fakt do duhej të ishte segment bashkues e jo debatues mbi bazat të polemikave. Shof tensione mbi baza fetare edhe të këtë rinjë që mu më duket në fakt është një regres në diskursin publik edhe në diskursin e rinis në përgjithësi. Enilda, këtu tash po i ofrohemi shkollës. Po, ja pra po e shohem këtu shkollë. To veç fillan është shkolla Hasan Prishtina, edhe në atë kohë është quajtur Hasan Prishtina, dhe thëtë emri nuk ka ndryshu. Të gjithë fëmijët e lagjës Ulpiana i ka ndjekë mësimet në këtë shkollë. Si ka qenë sistemi arsimor në atë kohë? Sistemi arsimor. Po, unë besaj që ka qenë ma cilësor se sa që është thëtë. E thoni me bindjet plot? Me bindjet plot. Sepse në atë kohë ke pas shumë pak mundësi, për ato pak mundësi janë shfryzuar në maksimum. Në këtë kontekst, dhem ka qenë ma cilësor, për kushtimi ka qenë shumë i madhë. I mësimdhënësve për punën me fëmi, për punën me të rinjtë. Kurse sa të ke shumë a shumë mundësi, por për kushtimi është ma i vogël. Dhe thëtë nëse këta i marim si indikator krahësues, unë besaj që mësimi ka qenë shumë ma përmbajtësor, ma cilësor, dikur se sa që është satë, përkondër egzistimit mundësive shumë atë mëdha që satë tjetë në një nivel krejtësisht tjetër që nëse i shëfë një dritaret, dhe thëtë gjitha këto janë punë e nëzanzve. I shëfë një muret, të gjitha këto janë punimet e nëzanzve, ka qenë koha e lirë, edhe jashtë orarit të mësimit nëzanzit, kanë frekventuar në shkollë, qoftë për aktivitete sportive, qoftë për aktivitetet lira si piktura, poezia, koncerti, kanga, instrumentet, muzika, në orën e muzika se kemi pasmi instrument muzikor. Qarë instrument është për kam përdo? Kanë qenë, unë nuk mund të them që se cili i e një instrumentin dhe e ka përsos ekzekutimin e ti në shkallën që të qutë pianist ose violinist, po me gjithat, fëmijët qysh në shkollën filore kam pas kontakt direkt me diqka që satë nuk e kanë. Kam pas në njohuri në këto... Po si jo, në orë të muzikës ti e ke pas pianinën, ose ka pas raste ka qenë fylli, ka qenë violina, kemi pas në ligjërata musafer. Muzicijent që vinë dhe ekzekutojnë ndonjë notat, pentagrami. Unë këto satë nuk i shah të fëmit e kësaj e moshës dvogëll. Dhe kjo sigurisht që do të lenë një vakum, sepse kjo forme edukimit përmes mjetëve ndihim se prodhan ekspert i orientan qysh nga mosha e re, të rinjtë ka të orientohën nesër, ja betonan një bazë. E cila sot prapë e nënvizaj se une me sistemin arsimit jam shumë e paknaqën. Sot kërkan një debat shumë të madhë metodologjia edhe puna në klasë me nëzënësit. Kja du të ndryshaj. Mendojnë që ka tentativ nga organet kompetente për të ndryshuar diçka në këtë sistem arsimor?
Unë e besoj që ka tentativa. Kusht rezistenca që e hasim, pse nuk bëjmë diçka? Rezistencë, ndoshta edhe nuk ka, po është në pytje kapaciteti i kuadrit, më si më dhenës. Nuk janë shumë të përgaditur, nuk janë të përgaditur me dijet e shkatësit që duhet t'i kenë. Nuk po them të gjithë, për një pjesë e mirë, kanë mangësi shumë serioze në aftësit e mësimdhënjes. Edhe kjo është rezultat direkt i politizimit të institucioneve arsimore. Kam pas rastin në një prej qytezave, të atakoj një mike, ajo ka qenë profesoresh e muzikës, dhe në momentin kur vjen deri te një reduktim i stafit, një reformim në sistem shkollor në atë qytez, që mos të nxjerrin nga puna, atë e orientojnë që të mbajmë sim në gjuhën angleze, por ajo gjuhën angleze nuk e fletë, dhe të thëtë ne kemi edhe raste të tila satë. Dhe po ka kaluar në drejtim krejt tjetër, të japë në sim, dhe nuk është e aktë, dhe kualifikuar në dhe unë besaj që nuk janë të pakta rastet e tila. E mos të flasë për punësimin e militantëve partijak në stafin matë në altë menagjus të shkollave. Kjo është atër qëmimi që e paguajnë të rinjtë dhe ju kushtan, i kushtan gjithë shoqërisë me generata e generata. Jo, ndoshta, tash brezat e ri, me kohë mundeni me ndryshu situatën, por për momentin është edhe mshme. Kjo që ka pëndodhë në fushën e arsimit është edhe mshme. Mu më vjen keqë që unë në këtë moshë, kam pas jetë shumë atësilësore në kuptim të edukimit si që kanë tre një patemisat. Edhe pse shkojnë i vjojnë mësimet në një prej shkollave për cilat vlerësot që shkolla ma e mirë në Prishtinë. Shofë që hartën e shojnë në shtëpe, po jo në klasë. Shofë që pak kanë kontakte me instrumentet muzikore, pak kanë kontakte me anën praktike të mësimdhënjes. Dhe të datë është shëndru në një nëzënje të dijes për mes librit, teoris, ledzimit, shumë pak praktikës. Edhe pse ne në domenin publik e themi të kundër, të në themi që janë fut këto, për jo. Shkani, vizitoni disa shkolla dhe do të asheni sa të bëbekta janë laboratorët. Për shemblë, si fëmi, ne në klasë kemi pas bretkocën. Edhe eksperimentimi i bretkocës me etër, me opiumet, kanë qene provetat, efektet e sapunit, efektet e substancë, lakmuesit, ndryshimi ngjyrave, reagimi i lakmuesit në tartina, në baza e substancat ndryshme kimike. Unë nuk përshoj që diqka të tilë i riu ka sot dhe atër, si mund të orientohet aj më të ardhmen në shkencat egzakte. Nuk mundet, se si ka bazat, nuk i ka bazat. A Kosova ka nevoj për ekspert të shkencave egzakte. Kjo është ajo që në mungan, se pa shkenca egzakte, pa matematik, pa fizik, pa kimi, pa biologi dhe natyrisht, pa shkencat kompjuterike, nuk mund të flasim për inovacion, një shoqëri e cila nuk e kanalizan energjin të inovacionet, nuk ka ardhëmëri premtuese që mund të integrohet në shoqëritë e zhvilluara globale. Dhe kjo është një shqetësim që mu mbrengos. Kemi ardhur në qendër të kryeqytetit, pikërisht tek vendi ku ju fillua së pari të punoni, apo me fjalë më thjeshta të futeni në botën e medjave, pikërisht në gazetari. Rilindja jone famshme. Do e fillojmë që nga viti 1984. Po, ata kanë qenë hapat e parë.
të gazetaris, ku unë e përfundova rastësisht. Dhe thëtë nuk ashtë që unë kam synu të bëhem gazetare, unë kam baru fakultetin juridik, por edhe atëherë, si edhe satë, shkalla e papunësis ka qenë shumë e lartë dhe ka qenë bukur problem që të rinjë të sistemohen në vendet e punës për çka edhe janë kualifiku. Rilindja kishte një konkurs, qysh në atë vit ishte viti 17 me radhë që në këtë kolektiv nuk punsoheshin gazetarë pa fakultet. Kalova testet, ishte një konkurencë mjaft e ashpër, dikon 260-270 aplikantë kanë qenë, ishin tri nivele të testeve. Një ishte pyetje përgjigje ku testohej kultura e përgjithshme, ishin pyetje nga gjitha fushat, ekonomia, shkencat juridike, sistemi politik, kultura, arte, sporte. Pjesa e dytë e testit, nëse zgaboj, ka qenë një esej, dhe e treta, ka qenë intervista para komisionet, intervist verbale, orale. Pa u futu në detaje, e dua këtë detajen, kush ka aplikuar për ju në fillim? Do të thëtë, rrinja dodi pas një zhgënjimit e më. Shkova dy praktika jam pranu, një në gjykat, sa për diplomova në gjykatën themelore, ku më njerë në 2-3 ditët e para të punës ndodhi një seancë gjyqësore, dënohet me 17 vite burg një ri për shkak të shprehjes që parullës të cilën e kishte shkru diku në qytet Kosova Republikë. Dhe për mua ishte një moment shumë zhgënjys, dhe thëtë plane em, ndrejime ka qenë të punoj në sistemin e drejtësis dhe të ndihmaj vendosjen e drejtësis në jetën e si cilet. Ndërkohë që aty u balafaqova me një pa drejtësi shumë të vrasht. Kështu që ajo praktik 2-3 ditore përfundaj. E dyta ishte në kek. Edhe ajo 2-3 dit nuk zgjati ma tepër. Pash aty diferencat mes klasës punëtore, punëtorve të thjeshtë, punëtorve fizikë dhe menaxhimentit, drejtarve, drejtuesve të departamenteve të ndryshme në KEK. Të parët shumë të varfor, të leckosur, gjysëm të zbathur, të dytët një jetë luksi, një standard jashtëzakonisht i lartë në krasi me atë që e kishin punëtorët fizikë. Si e re, unë kam qenë emocionalisht shumë ndjeshme, dhe thëtë për mu kjo ishte trauma e dytë me radhë në përvojën time të punës. Dhe në shenjë në lefi, unë vendosi mas të punoj. Dhe është do të bajmë ambise nëse këto janë ato pjesë të karierës e punës, diqka e tilë nuk më duhet, nuk isha në gjendje ta krijoj një distancë emocionale në raport me pavarazit shoqënore edhe padrejtësit në shoqëri. Kështu që pas disa muajve, realisht, babi ka qenë ai i cili i kishte dorëzu dokumentat e mija në rilindje dhe më thirë në telefon vetëm atëherë kur duhet të vi edhe t'i nështrojmë intervistës. Dhe të ka qeni përpjekje e prindit, prindve, që të më bindin, po që unë duhet me gjithat të punoj. Edhe kështu ndodhi rilindja, erdha, kalova këtu intervista. Dhe të regoni pas 17 viteve që nuk kam pranuar punëtor të rinë, të pa kualifikuar në fushën e gazetarisë? Jo në fushën e gazetarisë, dhe thëtë kriter ka qenë që gazetari praktikant të jetë i diplomuar. Por, intervistat vërtet kanë qenë rigoroze. Dhe thëtë unë qysh në atë kohë në komision, se ishin 2-3 komisione, ka qenë Jusuf Bugjovi, ka qenë Zenon Qelaj, ka qenë Atislami, Avnis Pahiu, të gjithë këta
penda të gazetaris. Sa vitesh, 35 vitesh, të gjitha ta pas vete, pos bagajit në letërsi, në publicisti, ne kishi një përvoj të hatashme në gazetari, Avniu ka qenë qushnat ko-korespondent nga shtetet e bashkuarat Amerikës për të përdeshme rilindja, Jusuf Bujovi ka qenë korespondent nga Gjermania, në Antislami, nga Lidja, Mesme, Iraku, Arabia Saudite dhe vetit tjera. Pra të gjitha kokat e informacionit, nëse mund t'i quajmë kështu? Do të thëtë, disa muajt e parë, ka qenë regull, duhet unë në nështrojësha praktikës. Dhe si fillestare, ka qenë obligim i redaksis që se cilin praktikant të ia ekspozoj një larishie, një spektri shumë të gjërë informativ. Prej tregut e qmimit të perimeve, deri të ciceranët e institucioneve kulturore që të shijet qëfar ngjarje kulturore dhe sportive organizohen në krye qytet, pastaj seancat e kuvendit të Prishtinës, aktivitetet e departamenteve të ndryshme komunale, ndërmarjet publike, në një mënyrë për 4-5 muaj, gjdo gazetar praktikant, edhe unë, e kishim paka shumë idejnë si qka pëndodhë në gjitha segment të jetës, se si është e organizuar jeta institucionale, politike, ekonomike, qëfarë është sistemi, cilat janë atu korniza institucionale dhe ligjore mbi cilat funkcionan e gjithë shoqëria. Nga ekonomia, politika, kultura, sport, të gjitha. Pra keni preku të gjitha fushat në ngjarje që kanë qenë atëherë. Realisht kjo eksperiencë e ndihmonte se cilin gazetar që në një të ardhme, kudo që të ndodhë ndo një ngjarje, të jetë në djeni, në rjedha, për një kontekst më të gjërë lidhur me fushën, segmentin ku ajo ngjarje ka ndodhë. Dhe thëtë ishte një ndihme se pa parë, vetë praktika, vërtet ishte një fakultet në vete. Kështu që në momentin që nënshkruhet kontrata, ku unë kaloj si staf i rregullt, mund të them që isha krejtësisht e përgatitur për ta sfiduar vetveten në këtë profesion në çdo fushë. Prej aty keni kaluar në? Prej rilindjes. Prej rilindjes keni kaluar? Dhe datë unë në rilindje pakt kam punuar mjaft gjatë. Sa? Me vite të radikon 2-13 vite, nëse jo 15. Por paralelisht me rilindje, kam pas edhe angazhime për media tjera, kryesisht media të ndërkombëtare. Rilindja në atë kohë ishte e vetmja e përditshme në gjuhën shqipe, dhe thëtë ekzistante një radio, një televizion dhe Rilindja, gazeta. Zyrët i kishim në palatin e Rinis, dhe thëtë në këtë ndërtes. Këtu ndodheshin të gjitha mediat e shkruara, kanë qenë disa revista, javore, mujore. Vitet 85, 6, 7, situata në Kosovë vazhdante të tensionohej. Kështu që unë vitet e para tjetës realisht jam përqëndru në raportim për ngjarjet ditore. Kishte shumë protesta, kishte demonstrata, arrestime, dënime, të rinjtë vinin nga ushtria të vrarë, të vdekur, varrime. Erdhën vitet e 90-ta ndodhe helmimi masiv në Kosovën, se dija e mbani ju në mend, në atë kohë sigurisht ke qenë fëmi. Ka qenë shumë e re. Dhe të gjarjet gjarjet vërtet kanë qenë shumë traumatike dhe dramatike. Na tregoni pak për këtë periudhë, pra kanë qenë vitet kur ka qenë kjo lajë shumë? Vitet 85-90. Në 90 ndodhin përmbyqjet shumë të mëdha. Do të thotë helmimet masive kanë qenë ai katalizatori i cili ka determinuar më pas
rjeva tjera politike në Kosovë. Sepse ishte pikrisht helmimi Masjeva i cilje është përdor nga sistemi atëhershëm si shkas për fillimin e rënimit total të jetës institucionale në Kosovë. Ishin helmimet që u përdarën si shkas për suspendimin e mbi 3.000 policëve në Kosovë, me arsyetimin se s'keni qenë në gjendje me menagju situatën, ishin helmimet masive shkasi të cilin autoritetet sërbe e kanë përdorë si shkas për me rënu sistemin e arsimit, ku mësimbënësit janë akuzuse po inskenojnë helmime. Pra kanë quajtur inskenim? Po inskenim, pa tjetër, dhe të kur nuk është pranur në linjë zyrtare egzistimi i helmimit masiv. Po kjo ishte arsyeja edhe për rënimin e sistemit shëndetësor, dhe të fillan largimi masiv i mantelbarve, mjekve, infermiereve nga vendet e punës, me arsyetimin se kanë qenë pjestarë në një karneval, si është quajtur në atë kohë e gjithë ajo situatë që ndërlidhej me helmimet. Dhe kështu realisht u suspendun edhe institucionet, edhe qeveria, edhe kuvendi, dhe të gjithë populli shqiptar u zhvendas nga njëhet institucionale, u zhvendas në rrugë. Dhe thëtë nuk mbeti hapsir për funksionimin në rrethana sa do pak minimalisht normale të sistemit. Të gjithë ishin shumica, dërmuse ishin në rrugë, ishin të papunë, u vendasën masat e jashtëzakonshme, kështu quhej një mekanizëm juridik, vendoste, sjellte ekipin nga Beogradi kryesisht, që ti menaxhoj institucionet, se ne të gjithë dalëm se jemi të paaft në menaxhimin e tyre, dhe këtu fillaj ai ndryshimi i kursit, kaloj në një ekstremizëm vërtet të rand për shoqëri, i cili pastaj e ndoqi Kosovën, e ndoqi popullin shqiptar me vite deri në momentin kur më pas edhe shpërtheu lufta. Cili ka qenë roli i medjave në këtë gjendje gjatë këtyre viteve? Në këtë gjendje sa kanë bu media? Media. Sepse luajnë rol shumë të rëndësishëm. Një luftë e të mërshme, një përpjekje e të mërshme për rënimin e sistemit të informimit. Me qenë se ishte periuda e monizmit, nuk kishte pluralizm, që të themi ka shumë media, po ishim pak. Ne duhet të gjeni mënyrën si të mbjetojmë dhe ishim të gatshëm të punojmë edhe në ilegalitet për atë sistem politik, vetëm e vetëm që njerëzit mos të mbesin në terin informativ. Me njerë pas helmimeve, dikon 4-5 muaj pas helmimeve, policia mbylli rilindjen, gazetën ku ishim, dhe ne nuk patëm shumë alternativa. E mbylli radion, e mbylli televizionin, dikon rreth 1700 gazetarë kanë mbetë pa punë, gazetarë dhe redaktorë, nuk kishte mundësi teknike që radioja edhe televizionit të rikthej shpejt, kështu që e vetë mja shpres aso kohë për të mbajtur të informuar opinionin ishin gazetarët e rilindjes, se gazeta ishte ma e vështirë të kontrolohen, gazetën mund të shtypësh edhe në shtëpi me një mini shtypë shkronjë, por signalin televiziv nuk mund të lëshash nëse je jashtë sistemit edhe jashtë objektit. Kështu që në vazhden e atyre përpjekjeve, ne provuam t'i shëndrojmë disa revista në gazeta të përdetshme. Ishte revista Zëri i Rinis, cila dilte nëse zgaboj njerë në javë. Ne e ndryshuam dinamikën, tentuam të nxjerrim si gazetë të përdetshme. Edhe ajo përpjekje në dështoj, pas të ishte Fjala, një revist për ngjarjet kulturore. Ajo ka qenë revistë mujore, ndoshta e kam gabim, i kam haru detajet,
Provuam edhe me fjallën, disa numra dollën, në vend të ngjarjeve kulturore, natyresht ne në fjallë I raportonim ngjarjet politike, ngjarjet ditore. Por edhe ajo mbyll dhe përfunduam me bujkun. Dhe thëtë bujku ishte gazetë mujore e dedikuar bujqve, fermerve, bujqësis, blektoris. Ate shëndruam në gazetë të përdetshme dhe realisht për vitet të tëra në Kosovë, I vetëmi medium në gjuhën Shqipe që ka ekzistu për ngjarjet politike, ekonomike, shoqërore në përgjithësi ka qenë bujko. Paralelisht me bujkun I cili botohej këtu, në shtypshkronjën e Rilindjes, në Kosovë ne I nxorëm edhe dy edicione të Rilindjes, njërën në Zvicër, ku grupë cak I kishim lexuesit nga diaspora, se shumë të rinj aso kohe u detyruan të braktisin Kosovën, sepse ndiqeshin, detyroheshin me dhunë që të shkojnë të mbarojnë ushtrinë në ushtri të Jugoslavisë, që dhe të thashte me ngre dorë në popullin tanë në nesër. Migrimi I rinis ishte masiv. Që rinia mos të mbetej krejtësisht në terë informativ, se familjet të tyre të shumë të një rasteve ishin në Kosovë, ne e nxorëm Rilindjen në Zvicër. Dhe thëtë, lexoj në diaspor, edicioni tjetër I gazetës ishte Rilindja në Shqipëri. Ajo prej Shqipëris shritej edhe në Maqedoni, kurse mbrenda në Kosovë, informimi për disa vite vazhdoj vetëm me bujkë. Na trego si arritët të bindnit mediat botërore, për helmimet, prangjojnë e helmimet që nuk ka qenë në skenim. Të këthemi dhe pak të kjo pjesë. Ju keni qenë iniciatorja, po. E di që është një ngjarje shumë e freshme për ju. Ka pas pak media, ka pas pak gazetarë që kanë raportu për ato ngjarjen, për helmimet masive. Realisht ka pas shumë iniciativa. Gazetarët nuk kanë qenë vetëm gazetarë, por sërë kanë pas padrejtësi. Realisht, Ata kanë qenë edhe aktivistë në një mënyrë. Unë personalisht mbajnë mendë që I kam pas shkru organizatës botnore të shëndetësisë që të vijë dhe të shofë që ka pëndodhë këto, sepse ne gazetarët që raportuam për helmimin, u akuzuam që po shpifim, po inskenojmë, ishin një varg akuzash që realisht përpufeshin me interesat e shtetit të të Serbisë në atë botë dhe kanë ardhë, dhe të thëtë ka ardhë një ekipi mjekëve. Kanë dërkuar. Nuk besoj une që kam qenë une vetëm, ja se sigurisht edhe mjekët kanë kërku, besoj edhe ndë një gazetare politikan ka komuniku për me shkresave, telefonatave, me institucionet botnore, ku ka kërku që të vinë ekspertët, toksikologët, mjekët edhe të shojnë që ka pëndodhë. Ne në atë ko, Nuk kemi pas pajisjet mjaftushme mjekësore që vetë të verifikojmë a kemi të bajmë apo nuk kemi të bajmë me helmim. Pra ta testonë. Por ju e dinit që ka një helmim këto? Ua, pa tjetër. Dhe të gjitha simptom. Gjitha simptom. Dhe keni quar punën dhe në fund. Të qante në përfundimin se helmimi masiv ka egzistu. Nuk them që të 7500 personat kanë qenë të helmuar, aty sigurisht ka pas edhe indukcian, ndikim, por helmim masiv ka pas. Edhe aj ka qenë I organizuar, I planifikuar, por kur nuk dihet nga kush. Dhe thëtë, unë helmimin, edhe pse sot ka shumë të tilë që dhe mohoj, unë helmimin besaj që ka egzistu, ka qenë mjaft një moment shumë dramatik, mbjen keq që nuk është quderi në fond, që të dokumentohet si një fenomen, që t'i nxjerrim mësimet, edhe ne si gazetarë, që ka kemi mësu nga ato situata, po edhe shoqëria në përgjithësi, që të ketë gjurmë të dokumentuara mirë, të publikuara, filma dokumentar, hulumtime shkencore, këto mungojnë për atë periudhë kohore. Janë disa elemente që për të helmimet dihen, mu
tot natkoh kurer erbe ekipi mjekve, ndërkomtari, toksikologve, fillun t'i bajnë, t'i marin mozgat, thajnë flokat, gjakon, për analizë. Kur kanë mbri në Sloveni ose në Kroaci, nuk e mbajnë me nësak, një pjesë e mostrave është vjedhur në hotel. Që dhe të vërtet, këta kanë qenë në vëzhgjeme dhe kanë qenë të përcjellur. Pak disa muaj pas helmimeve, e mbajnë me në që unë dhe kolegët e Rilindjes, organizua ma dje dhe një konferencë ku i ftum shkencëtarët e rajonit dhe mjekët e Kosovës që të flasim për këtë fenomen. Më pas është mbaj diçka e ngjashme edhe në Kroaci. Kanë kaluar 4-5 muaj kur në Francë njëri nga ekspertët, toksikologët, kishte pregaditur raportin ku edhe ka dalë me konkluzionin që në Kosovë pati helmim masiv. Dhe pikërisht këtu këtë e publikuam na, e publikova unë, por më erdhën reagimet. Erdhi personi pas pak kohë organizoi një konferencë për shtyp dhe realisht ka qenë shumë i zemruar. Fjala është për toksikologun Bernard Benedetti. Ishte shumë i zemruar, më skajaj në konferencë për shtyp dhe tha ti a don ta fusësh në luftë Francën me Serbinë. Aty e kuptova peshën e situatës së Kosovës në përgjithësi. Aty e kuptova sa implikacione tërheq pozita jonë, shkeljet e drejtave kolektive edhe në rafshin ndërkombëtar. Do të thotë që as shtetet nuk janë ato që do të kenë fuqinë me aq lehtësi ta pranojnë këtë realitet, sepse automatikisht konfrontoheshin me Beogradin, ku miqësitë mes shteteve ishin shekullore. Ajo mbani të kuptoj po ashtu që procesi edhe rruga drejt pavarësimit, drejt lirisë, nuk është 3-4 muajshe, po do të zgjatë me vjetë. Gjaqe edhe ndodhe. Na tregon një periudhën pas ngjarjeve të helmimeve, u mbyllën shumë institucione. Çfarë ndodhi më pas? E pasaj realisht shpërtheu lufta në Bosnjë. Erdhi, ishte 92-shi. Kosova u zhvendos në plan të dytë nga mediat ndërkombëtare. Epiqendra ishte Bosnja. Dhe për ne vazhdoj përpjekja e mbjetesës. Represioni ishte mjaft i madh, por prap mediat ishin të prirura të raportojnë për luftën që ndodhte në 100 km largësi të vis ajrore Kosovë-Bosnë. Për disa vite resht, dhe të duhej raportuar për çdo gjë që ndodhte. Në atë kohë ekzistanin në fakt 2-3 subjekte politike, një sindikat, një këshill për drejtat e njeriut, sistemi arsimor u zhvendos në përshtëpi, ishte shumë aktive organizata jo qeveritare Nën Tereza, e cila fillaj të hap ambulanca edhe mobile në pjesë të ndryshme të Kosovës. Ju rikëfim mes jetës, gratë fillun të lindin foshnjat në përshtëpe, se në spital qasjet ishin shumë të kufizuara, gati të pamundura. Vazhdoj jeta në represion për vite me radhë, që nuk ishte as pak e lehtë. Prezenca e Kosovës në mediat ndërkombëtare ishte mjaft e kufizume. Dikon vitet e 96, 97, unë kam një shkëputje nga Kosova. Rastisi të shkoj për disa muaj në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, ishin zgjedhjet presidenciale, mandati i dyti Clintonit. Aty kam qenë pjesë ekipit të 20 gazetarve të botës, që realisht e kam përcjellë nga afër. Fushatën ishte një lloj fellowshipi, një research, specializim dhe raportim. Një kosisht,
jam këthy vazhdan njëhtësia e prefiksit të cilës ishte dhuna edhe shkelja e të drejtave kolektive të shqiptarve në Kosovë. Në 97 ndodh një kthesë vdes nën Tereza dhe unë lëvizi për Indi. Në Indi? Në Indi që të raportoj funeralin, varimin e nën Terezës dhe kam përshtypjen pas një kohë të gjatë për herë të parë bota shqiptare dhe Kosova u kthy intenzivisht në media në ndërkombëtare. Do të thotë u kthy vëmendja nga origjina e nën Terezës, e asaj gruaje madhështore, funeralin e të cilës e kanë përcjellë mbi 200-300 media të botës. Do të thotë isha prezent dhe kam pas rastin të shoh që edhe CNN, edhe BBC-a, edhe New York Times, Washington Post, të gjitha mediat e mëdha botërore e kanë filluar ditarin me te ose kopertina për ditë me radhë ka qenë me fytyrën e nën Terezës me rastin e vdekjes së saj dhe gjithsesi një rekapitulim kush është ajo. Origjina e saj shqiptare dhe pa tjetër një kontekst më i gjerë që i pej lajmit për rjedhat e situatës në Kosovë. Dhe të ishte një rikëthim i vëmendjes e opinionit te Kosova, po nga një prizëm tjetër, ju vetëm i rasteve të dhunës edhe të vuajtjeve. Në Prishtinë ishte një reagim i parë ndryshe në kuadër të përpjekjeve paqësore. Edhe këto protestat të studentëve ishin paqësore, por ishin manifestim masiv në publik, dhe thëtë, për erë të parë një numër kaq i madh i trinjve janë mbledhur dhe kanë fillu të shprehin pakënaqësinë me situatën në Kosovë. Reagimi policisë së Serbisë ishte i tmerrshëm, dhe thëtë, pati shumë arrestime, pati të lënduar, rrahje, situata u tensionua për disa muaj, kjo prapri ktheu Kosovën në vëmendjen e medias botnore, patëm disa deklarata, disa rezoluta të institucioneve multilaterale, dhe çdo gjë përfundoi me kaq. Dhe fundi i vitit 97 fillon të shënohet me komunikatat e para të UÇK-s. Po, edhe këtu fillet e para... Janë fillet e një fillimi të ri. Ishte e qartë që situata po përshkallëzohet edhe më tutje dhe për shumë kënd qysh atëherë ishte e qartë se Kosova nuk do të mund t'i shmangët luftës. Dhe pa luftë vështirë që bashkësia ndërkombëtare do të reagoj, ne nuk ishim aq të fuqishëm sa vetë ti zgjidhim problemet tona. 98 që fillan veç me sulme, kemi 20 janarin sulmohet shtëpia e familjes Jasharaj, plagosën dy vajza, një muaj më vonë, diku 28 shkurti, nëse zgaboj, ka qenë Likoshani, kemi 28 ose 9 të vrarë, prezencë bukur të madhe mediale, por kishim probleme që të depërtojmë në vendin e ngjarjes. Si arrinë të depërtonit? Ja dollëm, si maleve, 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 kështu. Gjithmonë kam mbulse. Ka, po, provum, do të thotë, unë isha me një ekip bukur të madhë të gazetarëve të huj. Provum, ka kroni mretit, ngjarja kishte ndodhë në Likoshan, Qirez. Në ndalaj policia, u këthym, provum, për mes vushtres, në ndalaj në këthym, atër ram në kontakt me njerë që e njojnë mirë terenin, na spjegun du të shkani, po pa mbrite kroni i mbretit, i hyni një rrugice në përmalj, në anën e djathtë.
Kështu që u gjendëm. Ka qenë problem për 2-3 muajt e parë, ma vonë këto rrugë mësuan dhe nuk kanë qenë gjithaq problematike. Kështu që ishte mas një periudhe bukur gjatë kohore, për herë të parë, shumica e kryetitujve të medias botnore ka qenë masakra e Likoshanit, Qirezit, Qirezit, më duket është quajt, përkatësisht varrimi, i cili u ndaq drejt për drejt prej një numri të madh të gazetarëve të huaj. Kjo ngjarje u shoqërua me rrethimin e familjes Jasharaj dhe prekazit në përgjithësi, veç ishte 5 marsi, ka qenë marsi, po, nëse zgabaj. Dhe unë profesionalisht erdha në një dilemë shumë të madhe, që ka kërkoj unë e matutje me media në gjuhën Shqipe, ajo ishte sikur për shkrum për vetë vetën tane, s'kishte shqiptar që nuk dinte që ka pëndodhë. Unë edhe ma erët, po edhe gjatë atyre ditve, kisha oferta që të punoj për media të ndërkëmtare, realisht e pranoj ofertën dhe fillaj të punoj për New York Timesin. Pra, se kisha... është fillimi kur ju kyqeni profesionalisht në mediat ndërkombëtare. Deri në këtë periudhë. Unë kam pas bashkëpunime për mediat. Po kemi punuar paralelisht. Paralelisht, por realisht ka qenë masakra e prekazit kur unë i them vetvetes ose heq dorë nga profesioni ose lidhëm me ndonjë medium që ka ndikim në vendimarjen politike në botë. Ka ndikim për mes informimit edhe realisht New York Times dhe CNN kanë qenë dy mediumet më të fuqishme në botë, në kuptim të ndikimit në politikat amerikane në raport me rajonet e ndryshme të botës, si që është rasti për Ballkani, Kosova e vendet e ngjashme. Unë kam nënshkru kontratën me New York Timesin realisht në fund të ditës së masakrit të prekazit. Dhe të kam qenë shumë e përthyer që ka të bëj. Të mbetem me median vendore apo të kaloj në mediat ndërkombëtare. Dhe në atë botë ishte një mik ai punonte për Reuters. Më sugjeran, thotë, nëse ti nuk pranon, këto ka me vazhdu situata e njëjtë e cila ka qenë edhe përpara. Të gjitha redaksit kanë korespondent në Beograd. Por është mirë që ti dhe kolegët tu të aktivizoheni dhe gradualisht ta merrni situatën e raportimit për media botnore në duart e juaja. Dhe ky është ai momenti kur unë realisht intenzivisht fillaj të raportoj. Ishim duke biseduar për vitet 98-99. Në një nga luftat e cilët i përmend ishte dhe lufta e Reçakut, na tregoni si keni arritur të bindnit mediat botërore që këto është duke ndodhur diçka. Kur ka ndodhë Reçaku, realisht unë nuk kam qenë të punu për media. Dhe thëtë, disa muajt e partë luftës, unë raportova për mediat të ndërkëmtare. Me New York Timesin ishim të partë që u fotëm kur i sallëm kufomat e familjes të Jashareve. Pamje këtu që e sallëm gjithë botën edhe vëmendjen e botës. Pra ekziston ato fotët e kufoma? Ajo fotografi me tri ranë me kufoma. Dhe thëtë ka qene fotoreporterit Wade Goddard, me të cilin ne ishim adet në prekas. Pas taj masakrat kanë ndodhur njëra pas tjetërës, dikon nga tetori i pot njëjtët vetë, fjala është për vitin 98, unë kam kaluar të punoj për William Walker, për Kosovo Verification Mission, në cilësin e Këshilltarës për informim dhe media. Atëherë u kriju ky mekanizëm, erdhën në Kosovë vëzhguesit, të cilët duhej ta verifikonin nëse ka ose nuk ka shkelje të drejtave edhe abuzime në raport me popullin shqiptar.
Në janar të vitit, pasus me 1999, ndodhi masakra e Reqakut. Ishin orët e hershme të mëngjezit, kur unë mora telefonat dhe njoftohem se janë vrarë 53 persona në Reqak. Kërkaj me njerë, sa po fillaj dita e punës, kërkaj të takohem me ambasadori Walker, por aty ka pas protokoll, dhe pse ishe staf, më ka qene mundur me një trokitje ndër të futësh të ambasadori. Më doli asistenti dhe fillaj pak një bised, pak ngritën tensionet. Ambasadori që duke të ndëgjaj zhurmën, e hapi derën dhe doli, dhe qka ka ndonë, dhe është 53 vetë janë vra. Edhe ajnë betë, apo qka të vajnë, dhe është duke të shkanin vendin e njarjes. Ati shka i buza në gaz. I këthejet asistenti, dhe të norën 10 dhe të nisemi për Reqak. Unë me njerë në gjitëm lartë në zyrën time, që lanë aty edhe stafi vendorë, mes një cilve ishte edhe Vlora Qitakun, atë kohë punën të si asistenta për përkëtu se nuk e mbajnë në sakt. E di që jave i listën me numrat gazetarve. Për para edhe unë e marrë një listë dhe i thëmë plutëm t'i thrasim gjithë që t'vinë orën dhe jetë këto. Dhe thëtë të dyat në një mënyrë shkelem protokollën, se vizita nuk planifikoj të bajë në sy të medjave. Në prani të medjave, nuk është lejuar. Po, tira dhe media të erdhen, unë veq isha mire establishuar në medjat në dëkëmtare, i një fshat të gjithë pa priashtim që raportanim për ngjarjet në Kosovë, dhe kur doli ambasadori që të niset për Reqak, realisht e pa gjithë kortezhin e medjave para ndërtesës, kështu që medjat ishin dëshmitare të momenteve të para të ballafaqimit të një misioni verifikues me kufomat, me vendin e ngjarjes dhe pasojat që i kishte lanë nata e mëhershme në Reqak. Në momentin kër Walker u fut aty, kër ndodhej para kufomave, Bill Neely, sigurisht audienca pak edhe, ishte një korespondent i ITN-it, TV ITN, televizion britanik, a e lëshoj satelitin edhe në transmitimin live, ju drejtua Walkerit qka është kjo. Dhe ambasadori natyresht ka qeni emocionuar, kanë qenë pamjerën që se thëtë kjo është krim kundër njërzimit. Realisht, kjo është fjalia edhe cilësimi që për herë të parë nga një diplomatë ndërkëmtar del në media mbotnore se në Kosovë ka krimi kundër njërzimit. Dhe jo shumë kohë pas kësaj, realisht vjen ndodhë dhe në ndërhyrja e NATO-s. Pra, ishim duke biseduar kur ju e vetë e themeluat Radio Evropa e Lirë, e cila dhe sot e ekziston. Dhe thët ashtë themelimi Radio Evropës Lirë në Pragë, ishte lufta. Ishte lufta. Themelimi korespondenturës ishte fundi luftës. Lufta ka përfundu, nuk theva që të themeloj korespondenturën. Forcat e NATO-s veq ishin në Kosovë, vendi administrojë prej UNMIK-ut. Pas themelimit korespondenturës, kalova të ndihmoj zhvillimin e RTK-s. Prej aty lëvizja në Timorin Lindor, që të ndihmoj televizionin publik në Timorin Lindor, dhe kalova në një fush tjetër të veprimtarisë dhe të karierës time profesionale, kryesisht si konsulente për organizatat e ndryshme ndërkombëtare, si këshilltare në fushën e medias, në fushën e PR-it, në fushën e politikave publike, kurse viteve të fundit kryesisht jam angazhuar në Arsem. Kam punu me Tric, një periud kore isha prorektore për politikat zhvillimore në kolegjin ABë. Tri vitet e fundit në kolegjin Pjetër Budi, kërsa tash prap jam me lajmet, jam themelusja e portalit Infoglobit, cilin e drejtoj sa të kësaj ditë.
Miqtë e emisionit ton, me kaq po e përmbyllim edhe këtë emision për t'ju lënë në vazhdim me disa nga pamjet të cilat dëshmojnë punën e paloshme për vitet të tëra të zonjës Evliana Berani. Deri javën e ardhshme, mirëmbetshi.